See any mirror? S'kemi. Elber ka një gjë, atje lart s'ka për të fut kush më. E pre vetëm këtu. As makina, as gjë atje. Ha. Pa. Kam bërë procesin e montimit të si jeni? Që do të ishte bëj qytetarëve për hirjen në flet. Fudo provoj një herë. Na do mbeso. Hajde prap. Tani, kush polis këtu? Të gjithë do kalin këtu. Të gjithë do kalin këtu. Duke mbaj radhën, distancën. Dhe të gjithë do kalin këtu Ilber. Kjo gjë nuk është vetëm për tani. A për sot e deri sa të marrë luftën. Pik. Ai që zbindet, policia shtetit është aty, marrë masë të policia ta marrë të që e ke. Baj. Nuk do të tolerojmë të tregu asnjë gjë që të shkelin rregullat e distancimit. Të futën këtu disfektohen gjithë, të futën brenda, edhe atje brenda do të ndjekën me policë tonë dhe policë të shtetit se si mbajnë distancë. A i mbajnë distancë që kemi thënë apo? Dorezat. Maskat. Tu do futën, të futën të tregu, të lejnë si mas rëvër në distancë, duke rritë distancë dhe të dalin. Mos do të tolerohet asnjë, asnjë do të tolerohet, asnjë. Do të mbajmë një regull shumë prerë këtu këtë regull. Ose ndryshe do të detyrohemi ta mbyllim tregun. Ne po bëjmë gjithë këto investime pikrisht për të ruajtur distancat, për të bërë dispektimin e nevojshëm, të vinë me maska, të vinë me doreza, të blejnë që kanë për blejë dhe të shkojnë në shtëpi. Ndryshe do mbyllim tregun. Policia është e dakord. Ka gjithë punën, bashkë shohim kurrë. Ja do një vetë unë këtu. Si e ne? Mirë? Si e kalonë? Si duke? Hamo, këni pas punë? Me regula pa regula? Me regula. Po kara o koronavirus, edhe në kukë, se kujtoj se thoshtë kukës janë në stabine, se ne jemi ja që ra dhe në kukë, se erë dhe në kukë. Ha, me Allah, me së shpunë Allah, puna është mojë me dhe regullat, se Allah në ka dhe në menë. Distancat, lërëksin, të respektojmë higjenë, me maska, me doreza dhe ju, lërëksin me ata që blenë, se se ditë kush e ka virusë, ku e dimë në, nga vinë. Të andaj, gjithë këtu do vinë. Asi nuk do lejmë ande këte, këtej do të hynë edhe do të dalin. Ato si shesin a gjeposht, ku dizim të këtu në të ato që shesin dhe shofin, për ne e flasin për tregë në shumisës këtu. Nga fut. Do blokohen dyrët, mos kemë reaktiv, të gjitha. O Ilber. Hajde. Gjevdet, mbyllë këtë me hekra, që sot, që tani. Stop, asnjë këtu. Asnjë, mbyllë. Mos kemi asnjë hyrje dalin përveç se këtu. Tu do hin do dalin gjithë njerëzit. Të bëjnë që bëjnë tu, tu do dalin. Tu do hin. Disfektohen, futën mëna, me maska, me doreza, me gjitha. Marin që kam për të marë, dalën e të jashtë. Po këshu, po në të rrugë. Edhe që këtë hyrje tjetër, hyrje ati, hyrje këtu, blokohën të gjitha. Të gjitha. Pasaj këto makinat, që janë gjithë këto makina këtu? He? Trektarve. Po pse trektarët i lenë makinat tu? Si? To makinat që mbajnë me shumicë që e në përzona. Me regula. Me regula. Me regula, asni pa regula. Asni, kash, jo të nga zona, të nga tjenë, asni, të respektohen, pa ne kemi vënë në këto distanza. Të respektohen distanza.
me maska, me doreza, edhe ai shitsi edhe blersi. Të respektojnë distancën me njëri tjetër. Mos kemi fjalë. Agron. Tani këtu do përqendrohen forcat. Bashkë me policinë, bashkjake, bashkë me drejtorinë e këtyre taksave që kanë vënë këtu, të vëmë një rregull të prerë tregu ose të funksionojë si mas treva ose do ta mbyllim. Kemi vënë inspektuesën atje. Kështu që nuk do ta tolerojmë këtë gjë, këtë rrmuj këtu. Dy hyrje ka përblokuar atje, të dy hyrjet, të blokohen urgjent sot. Dhe vetëm atje të futën të gjithë të dispektohen aty dhe të futën këtë rregull. Asnjës do lejohet, ku është ai drejtori, ai Ermali, ku është, Ermali? Këto drejtorisë taksave që i ke këtu, asnjë nuk do lejohet pa maskë dhe pa doreza. Do futën tu me maska, me doreza. Nëse në njëri kundërshton, forcët e policisë, forcët e policisë bashkjake, do ta marrin, do merren ata. Dhe do zbatohet procedura ligjore si që ka ligjë. Mos u vim më këtë tregu. Isha da marrë vesh që vinë grupe këto, rrejnë këto 200 veta, 300 veta bashkë, edhe thonë ne jemi kuksian, ne sa ka virusi, se jemi të fort, s'ka të fort të më, erdi virusi. Me këte s'ka shaka me këtë punë. Mos më rrini kotë të gjithë të forësa këtu dhe mos boni atë që o për të bërë. Te asnjës do futët këmësor, te në gjithë ande. Do futën ande, pasaj nëse do ashtu këto njësive që do marrin për njësit, do vinë fugoni, po do të futin nga disfektohën ande. Pa. Dhe t'i lënë ku do në makinat? Me makina në tregë, jo. Sa du? Shumë i prishni këtë murin tu. Prishni këtë murin tu, meri këtë hega, blokojë atë ati, prishni dhe vej parkimi për tregun tu. Bo, taman parkimi për tregun tu. Pa. Dakord. Shumë dakord jam. Vedëm të pëmët më siluni, e? Pa. Bëni parkin, shtrojnë e poshë, bëni parkin të mamë dhe vendose për tregu. Tani të disinfektimi, do personi që e merë me këte vëraturë. Me sensore është për kush dorri për gjesi që personi që instruktohet për këte, që të funksionojë non-stop. Në darke të këtë vëmënje kryesore përnojë si shërbimit tu, të rrëjë këtu se me bome e pri shmani për si ti dhe ti, edhe e i, ku është, edhe ki. Kemi smërurit, policia për atë ditë dhe në 10, pasë përnojë shërbimi në 10 dhe në 8. Pa, shumë, që mos kemi probleme këtu. Asë një pa maska pa disfektuar në tregë. Asë një edhe në tregë distancët. Dhe këto t'i gjëmoj mrapa. Gjithë dhe dhe distancët mrapa. Pse se ma distancët të fujtë? Dhe hape distancët, ja ku e kjepi pullat. Njënë aty, njënë aty, njënë aty me rrapa. Nërishë po se bom kështu, nuk e kemi në kontrol tregën. Dakord? Hajde. Policia duhet të bashkërëndoni veprimet me policinë bashkjake, Ilber, dhe tregu, dhe jo vetëm tregu, po dhe gjitha pikat, sepse dyqanët dhe lokale dhe filloj një falësie për të hape, për të funksionuar, dhe asgja dhe orari, duhet që të kontrollojmë më sërnarin turma njërzit. Duhet të vëzhgojmë, të kontrollojmë dhe të ndërhim atë ku... Këpër shërbim edhe në hyrje të tregu, edhe në mes, edhe këtë pa përshënë me gjallë pa levisëm të tregu të të. Pa, shumë. Me policinë e shenë, me dy inspektorë. Ore, duhet bindën të gjithë. Ne mendum që e kalumë.
Se kështu me ndoqën, orës, ju bëshim thirje, rrini shpi, duhet dorim edhe pa ko, duhet dorim edhe pa ko. Jatë plasi rasi atje që erdi nga hasi. Në infektuar. Që erdi nga hasi, pra e shëqroj a infirmeri atje në Tiran, e mori virusin. E shpërndau këtë familje vetë, e shpërndau edhe këtë tjërët. Pra ne duhet të mori masët. Je rasi shte. Ja që ndodhi. Nga moskujdesia, nga nështë së shvesh, ta mamë si duhet atë kompleksin që uniformën e vetë të ashua. Nuk e dim se nga e ka marrë virusin. Nuk mund të tolerojmë, të është në fund të gjë, kur pritëshim dhe 2-3 javë që ndoshtë aku kështë zdo prek të farë nga virusin. Tani fillon e dolen gjyrë, opa, se e marrëm ne, nuk na bine, se ne, për s'ma ka marrëm, ku ka marrëm? Pritë, të dërojmë, dërojmë. Shëpën si dalje i zhërë. A? Shëpën si dalje pasë. Po, si dalje. Hesë më në mesë. Kur keni marrë la kur të marrën ajo me botë tjetrën me u marr njerëzit me këtë punë, jo të rri bosh kjo. Sa herë që të përfundoi të marroj botë tjetra ti hudhët me ato standardet e veta, patjetër. Që mos ngjelë bosh asnjëherë kjo njerëzit kur të tregu kur vin të kalojnë këtu në inspektorin, shkojnë në Po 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 po. A i gjem? Kemi gjë tjetër? Jo, jo.